Përshëndetje, po ndiqni edicionin e mesditës, unë jam Jeta Kasemi. Lëvizje masive të qytetarëve në kufirin Kosovë-Shqipëri. Gjatorëve të para të kësaj të shtunë nga dogana e Morinës, kanë hyrë mbi 8000 persona nga Kosova dhe vendet të tjera të rajonit, të cilët i drejtojnë Bregdetit Shqiptar për pushime. Të dhënat e policisë kufitare në Morinë tregojnë se gjatë muajit korrik drejt vendit ton janë regjistruar më shumë se 560000 hyrje, ndërsa në këto ditë të para të gushtit, pas pushimeve, një pjesë e tyre po kthehen. Në doganën e Vërmicës janë vënë edhe vonesa për shkak të fluksit. Shumë shqiptarë të Kosovës kanë zgjedhur Shqipërinë për të pushuar. Fillimi i gushtit ka shtuar fluksin e udhëtarëve në pikën kufitare në Morinë. Rreth 8000 persona kanë hyrë në vendin tonë vetëm orët e para të së shtunës. Vetë shqiptarëve nga Kosova janë dhe turist nga vende të rajonit. Jam nga Shkupi dhe bashkë me familjen time po shkojmë në Durrës, më saktë në Golem. Aty po shkojmë prej 3 vitesh. Është vend shumë i mirë e na pëlqen. Sigurisht që është edhe lirë për nga ana ekonomike. Do të mbetet i preferuar jo vetëm për familjen time, por edhe për shumë Maqedonas. Edhe në drejtim të Kosovës ka patur fluks të lartë udhëtarësh. Emigrantët kthehen në familjet e tyre. Arsye kjo që sipas policisë ka shkaktuar vonesa në kalimin e kufirit. Periudha në fjalë për pushimet e bashkëdhetarëve të cilët kthehen në vendindje ka qenë bukur e ngarkuar, edhe fluksi në këto ditë është mjaft i shtuar. Në Korrik, sipas policisë, vetëm nga kjo pikë kufitare kanë hyrë në Shqipëri më shumë se 560000 persona. Ndryshe nga vitet e kaluara, bie në sy edhe rritja e numrit të qytetarëve që dalin nga Shqipëria përmes pikës së kalimit kufitar të Vërmicës. Një ditë më parë, kryeministri Edi Rama foli me shifra për rritjen e turizmit në Shqipëri. Teorive me plazhet bosh, kreu i qeverisë përgjigjet se vetëm përmes aeroportit të Rinasit kanë bërritur 1.2 milion turist, me një rekord gjatë korrikut me 44000 pasagjerë në ditë. Aeroporti i Tiranës ka lënë pas atë të Beogradit, thotë Rama. Teoritë dashakeqe se shqiptarët e Kosovës kanë braktisur Shqipërinë, kryeministri i rrëzon sërish me shifra, duke treguar se vetëm në Korrik kanë hyrë nga Morina 3000 automjete më shumë se vitin e kaluar. Nga Dërmiu, ku ka nisur pushimet e kësaj vere, kryeministri Edi Rama herët në mëngjes nda u shifrat e turistëve që kanë hyrë në vendin tonë për detin dhe jo vetëm. Numrat i përkasin të dhënave të hyrjeve në Shqipëri vetëm nga aeroporti Nën Tereza dhe pika kufitare të Morinës. Nga aeroporti kanë hyrë, thuaj se 1.200.000 pasagjerë. E dini sa më shumë sa vjetë? Mbi 350.000 më shumë. Madje, këtë korrik është thyer edhe një rekord tjetër, ai i hyrjeve në një ditë të vetme, 44.000. Aeroporti ka arritur të operojë deri në 252 fluturime në ciklin 24 orëve, një volum maramëndës dhe i paimagjinueshëm deri pak vitin e parë. Sipas asaj që thot Rama, Shqipëria është kthyer në vendin e parë të hyrjeve në rajon duke spostuar dhe aeroportin e Beogradit, që historikisht ka dominuar në Ballkan sa i përket flukseve hyrëse. Rama është ndalur dhe tek pikpyetjet janë ngritur shpesh sa i përket shqiptarëve të Kosovës. Të dhënat nga pika kufitare e Morinës tregojnë se këtë vit kanë hyrë 175000 automjete më shumë se sa vjet, ndërsa në Korrik 3000 më shumë se korrikun e shkuar. Edhe ajo teoria keqdashse e përhapur këtë sezon me ca teori tjera për shqiptarët e Kosovës që e pas kanë braktisur Shqipërinë është një zero me gjufka. Është gabishme se sa pa mundur e ka një pjesë e jonë atë iksodore suksesit Shqipëris. Në kjo djetë. I edhe është qyqyrë që është një pjesë që zvoglohet, krasimisht me Shqipërin që rritë dhe forcohet, ma di jo vetëm kaq, po për disa është për të në qyqyrë që i kemi. Ta mamë si ato hudrat në dyre dhe shpive, që e mbrojnë vëndin nga sy i keqë. Në fund, kreu i qeverisë thotë se përmbajtë shërnim çdo e dhëmë gjatë këtij sezoni turistik për të korrigjuar çdo gabim për verën e ardhshme, jo vetëm në shifra, por dhe për të rritur cilësinë e të bërit turizëm në Shqipërinë bregdetare. Të shtënë me armë zjarri janë dëgjuar në orët e para të mëngjesit në Shkodër. Sipas burimeve nga policia, një person ka qelluar në ajër rreth orës 3 në zonën e Prekcalit në lagjen Rus.
nuk raportohet për të lënduar. Policia ka shoqëruar në komisariat autorin e dyshuar dhe dy personat të tjerë. Mbetet i paqartë shkaku i ngjarjes, ndërkohë uniformat blu po punojnë për zbardhjen e rrethanave të saj. Për herë të parë, dronët bajraktar kanë zhvilluar fluturime natën. Ky lloj trajnimi ka si qëllim stërvitjen e pilotëve në kushte më të vështira, për t'u dhënë operatorëve mundësinë për të përvetësuar sa më mirë sistemin UAV të këtyre mjeteve fluturuese. Kjo stërvitje i pajis pilotët me aftësitë dhe njohuritë e nevojshme për të orientuar nga distanca në mënyrë të sigurt këto mjete në kushtet e errësirës. Trajnimi përfshin edhe përdorimin e pajisjeve për të vëzhguar natën, si edhe sistemin e imazhit termik. Pilotët dhe operatorët e ngarkesave u trajnuan gjithashtu për të interpretuar imazhet termike, të cilat janë thelbësore për identifikimin e objekteve. Dronët bajraktar ju shtuan flotës së forcave të armatosura të Shqipërisë si pjesë e modernizimit të mjeteve të saj për të rritur kapacitetet jo vetëm në operacionet e stërvitjet ushtarake, por edhe në mbështetje të operacioneve të emergjencave civile apo në monitorimin e territorit për të ndihmuar me imazhe sa më të sakta institucionet e vendit. Prokuroria e posaçme ka mbyllur hetimet dhe ka dërguar për gjykim dosjen për ndërtimin e inceneratorit të Tiranës. Pak ka marrë të pandehur ish ministrin e mjedisit Lefter Koka për akuzën e shpërdorimit të detyrës. Për të njëjtën akuzë shkojnë për gjykim edhe 11 ish zyrtar të tjerë të kësaj ministrie dhe të bashkisë. Detyres Pak ka gjetur shkelje në procedurat e dhënjes së koncensionit. Grup i strukturuar kriminal akuzohen për vjedhjen e 20 milion eurove dhe drejtues të këtij grupi. Pak, janë Mirel Mërtiri dhe Klodian Zoto. Prokuroria e posaçme ka mbyllur hetimet dhe ka dërguar për gjykim 12 persona në lidhje me procedurat për ndërtimin e inceneratorit të Tiranës. Sipas SPAK, i akuzuar për shpërdorim detyre është marrë ish ministri i mjedisit Lefter Koka, zyrtar të Ministrisë së Mjedisit dhe Bashkisë së Tiranës. Prokuroria e posaçme deklaroi zyrtarisht se ka gjetur shkelje në lidhje me propozimin për dhënien e bonusit mbi procedurën e dhënies së koncensionit, si dhe hartimin e miratimin e dokumenteve standarde të koncensionit dhe studimin e fizibilitetit. Dokumentat standarde të koncensionit nuk rezultojnë të jenë hartuar dhe miratuar nga antarët e komisionit, në kohën që këto dokumente janë ngarkuar në sistemin e prokurimit elektronik pasi rezulton se nga ana e komisionit nuk është mbajtur mbledhje apo proces verbal për hartimin e dokumenteve standarde të koncensionit. Rezulton se dokumentet standarde të procedurës së koncensionit janë hartuar nga punonjësit e shtetësit Klodian Zoto, pronari i shoqërisë Integrated Technology Services SHPK pjesëmarrëse në këtë procedurë koncensioni, si aksioneri i shoqërisë holandeze Integrated Energy BV, i cili ju ka dërguar më pas punonjësve të Ministrisë së Mjedisit, të pandehurave Alba Thoma dhe Bledar Karoli. Në këtë kohë, këto dy shtetas kanë shërbyer si ulitëse ndërmjet autoritetit kontraktor, Ministrisë së Mjedisit dhe shoqërisë së shtetasit Klodian Zoto. Po kështu, në lidhje me studimin e fizibilitetit antarët e komisionit të dhënies së koncensionit kanë kryer shkelje, pasi nuk kanë përllogaritur siç duhet kostot duke mos kryer asnjë verifikim. Në studimin e fizibilitetit të përgatitur nga Komisioni i Dhënies së Koncensionit, nuk janë marrë në konsiderat të gjitha të ardhurat reale që do të përfitonte shoqëria koncensionare. Këto të ardhurat, të cilat nuk janë përfshirë, ndikojnë negativisht në buxhetin e shtetit, pasi nëse do të ishin përllogaritur, atëherë vlera e tarifës që do duhet të paguani njësitë e qeverisjes vendore do të ishte më e ulët. Komisioni i Dhënies së Koncensionit nuk ka përfshirë të ardhurat që do të përfitonte shoqëria koncensionare nga palët e treta për depozitimin e mbetjeve inerte, duke e shkaktuar dëm buxhetit të shtetit. Nga ana tjetër, SPAK njofton se po kryen hetime për të zbuluar çdo fakt penal tjetër, si dhe veprimet e secilit prej personave të përfshirë në institucionet shtetërore që kanë marrë pjesë para dhe gjatë procedurës kur u dha koncensioni, si dhe gjatë zbatimit të kontratës. Hetimet për dosjen e inceneratorit të Tiranës kanë nisur prej vitit 2020, ndërsa pak ditë më parë SPAK njoftoi se ka lëshuar 8 urdhër arreste për grup të strukturuar kriminal dhe pastrim parash, me dyshimin se këta persona kanë përfituar rreth 20 milion euro. SPAK konsideron si drejtues të grupit Mirel Mërtirin dhe Klodian Zoton dhe në kërkim është shpallur edhe gazetari Endrit Habilaj.
ekstradohet nga Belgjika i shumë kërkuari në kërkim ndërkombëtar Leonard Duka. Me pranga në duar 37 vjeçari është shoqëruar nga forca të shumta policie nga aeroporti drejt burgu 313, i njohur si një nga armiqtë përbetuar të Ervis Martinajt. Leonard Duka u arrestua në shkurt të këtij viti në Belgjik dhe tashmë do të përballet me drejtësinë shqiptare për ekzekutimin e Santiago Malkos dhe planifikimin e dy vrasjeve të tjera. Leonard Duka, një prej personave më të kërkuar të drejtësisë shqiptare, është ekstraduar të premte nga Belgjika për në Shqipëri. Pas kërkesës së autoriteteve shqiptare disa ditë më parë, Belgjika pranoi që Leonard Duka të dorëzohet tek autoritetet e vendit ton, për shkak se SPAK e ka shpallur në kërkim për vrasjen e Santiago Malkos, si dhe për operacionin revanshi, ku në total u lëshuan 50 urdhër arreste, ndërsa u goditën 7 grupe kriminale. Ndaj tij, gjykata e posaçme ka caktuar masën e sigurisë së arrestit me burg për veprat penale, vrasje me dashje, mbajtje pa leje armëve, sigurimi kushteve për vrasje, grupi strukturuar kriminal dhe kryerje e veprave penale nga organizata kriminale. Leonard Duka u arrestua në Belgjik në shkurt të vitit 2023, ndërsa në aeroportin e Rinasit kanë mbërritur nën masa të forta sigurie i shoqëruar nga forcat Renea. 37 vjeçari, njihet edhe si kreu i klanit Duka, të cilët kanë qenë të skeduar si grupi strukturuar i trafikut të drogës nga Shqipëria drejt Gjermanisë. Ndërkohë, sipas dosjes hetimore të SPAK, klani Duka njihet edhe si armiqtë e betuar të Ervis Martinajt, që rezultoni zhdukur që prej vitit 2022. Kreu i klanit Duka, Leonard Duka dhe Ervis Martinaj më parë kanë qenë miq dhe ortak në biznesin e lojrave të fatit, por përplasja nga biznesi i bigjozit nga ku qarkullonin shumë të mëdha parash i ktheu në dy armiq dhe më pas nisën përplasjet për eliminimin e njëri tjetrit. Nga hetimet e kryera, Leonard Duka dhe 6 miq të tij janë autor të dyshuar të ngjarjes së ndodhur në vitin 2019 në rrugën Xhanfize Keko, ku mbeti i vrar Santiago Malko. Martina i akuzon vëllezrit Erlis e Leonard Duka për vrasjen e Santiago Malkos, pasi ky i fundit i rrëmbeu dhe dhunoi baban e tyre. Ndër të tjera, sipas SPAK, 37 vjeçari Duka ka thurur disa herë plane për eliminimin fizik të Ervis Martinajt dhe lidhjeve të tij të afërta shoqërore, siç ishte Eri Gers Mihasi, ku ky i fundit u vra në Astir në nëntor të vitit 2021. Përgjimet në dosjen e prokurorisë posaçme zbuluan se Leonard Duka pasi dështoi të eliminonte Ervis Martinajn në shenjë hakmarrje porositi vrasjen e Santiago Malkos. Për këtë vrasje Martina ishte i vendosur të merrte hak dhe kërkonte me çdo kusht eliminimin e Leonard Dukës dhe rrethit të tij të ngushtë siç janë Elvis Gaça e Baltin Gega. Për këtë ai ofronte shumë të mëdha parash deri në 1 milion euro. Pas dy vjetësh përplasje me ndërkombëtarët për shkak të përpjekjeve sovraniste, Albin Kurti dhe qeveria e tij humbin de facto aksesin në veri. Pesë ambasadorët kryesor me në krye atë amerikan thonë se nuk do ndryshojnë vendimin për moshapjen e urës së ibrit. Vendimi duket është në vazhdim e masave shtrënguese ndaj Albin Kurtit, por që tashmë po jep pasoja të rrezikshme për integritetin territorial të Kosovës. Quinti dhe NATO i kritikojnë sërish vendimet e një anshme Albin Kurtit. Çështja e hapjes së urës së ibrit e mbyllur para shumë viteve detyroi ambasadorët e vendeve të Quintit të trokasin derën e zyrës Kurtit. Pesë ambasadat e Perëndimit, SBA, Britania e Madhe, Francë, Gjermani dhe Italia në një linjë mendimi, statusi aktual i urës së ibrit nuk duhet të ndryshohet. Përfaqësuesit e Francës, Gjermanisë, Italisë, Britanisë së Madhe, Shteteve të Bashkuara, së bashku me ambasadorin e Bashkimit Evropian në Kosovë, u takuan sot me kryeministrin Kurti për ta njohur se qeveritë tona në konsultim me NATO nuk mund ta mbështesin asnjë ndryshim në statusin e tanishëm të urës së Mitrovicës në këtë kohë. Mirë po Kurti duket se ignoron thirrjet e ndërkombëtarëve, duke thënë se ura do të hapet. Ajo është në shërbim të gjithëve dhe nuk është kundër askujt. Liria e lëvizjes dhe sundimi i ligjit nuk e rrezikojnë paqen dhe sigurinë, përkundrazi thuhet në komunikatën e qeverisë Kosovës të lëshuar pas takimit. Ura aktualisht është e hapur vetëm për këmbësor. Në urën mbi ibër patrullojnë ushtarë italian të KFOR-it, ndërsa afër janë edhe pjesëtarët e policisë Kosovës. Bashkimi Evropian ndërkohë ka thënë se çështja e hapjes së urës së ibrit duhet të jetë temë dialogut me Serbinë. Kjo është kundërshtuar nga presidenti i Kosovës, Vjosa Osmani, e cila deklaroi të njëjtën se një gjë e tillë do të ishte shkelje e rëndë e sovranitetit, integritetit territorial dhe e kushtetueshmërisë së vendit. Përmbyllim këtu edicionin e mesditës, unë ju ftoj dhe ju rikujtoj se mund të na gjeni në webfaqen tona bcnews.al, gjithashtu mund të na ndiqni edhe në radio në frekuencën 105 FM. Ju falenderoj për vëmendjen, bashkë mirëpafshim.